të themi që protesta, të deklarojmë që protesta jonë tek bashkia e Tiranës nuk do të ndaloj derisa drejtësia qytetare të jap atë që meriton krye hajdutit dhe krye mashtruesit të Tiranës. Nuk është asnjë hap më larg nga Erjon Veliaj, edhe Gledian Llatja që qeverisë sot bashkinë e Elbasanit. Është edhe përpjekja për të ngarkuar opozitën me faj për atë që se ka. Do të thonë fitet që edhe për votimin e diasporës se ka fajin opozita, ndërkohë që institucionet që duhet ta rregullojnë këtë punë janë institucionet qeveritare që janë varësi të qeverisë. Voti i diasporës ka marr fund 105 qeshor, është vendosur në kodin zgjedhor me marrëveshjen 5 qeshore. Qeveria kishte detyrë të organizonte të tërë pjesën organizative që kjo votë diasporës të bëjë realitet. Të krijonte të regjistrin e madh e tjera punë që ishin atje në kodë, se kemi pse i humbasim kohën edhe të çmuar njëri tjetrit për të dhënë mendime. Në fund fare regjistroi një 78.000 njerëz dhe sabotoi qëllimisht. Por t'i dhënë kohë vetës, për të krijuar mundësinë një manipulimi tjetër me votën e diasporës. Ne kemi nevojë edhe njëherë që të fillojmë të lëvizim dhe unë kam një bindje, shof këtu, do thonë miqtë mi të vjetër që kemi filluar që në vitin 90. Nuk prisim në atë kohë se çana thoshte qendra, por mbizishim dhe vetë i thoshim në ngjyrë edhe qendrës sipër. Por duhet bërë kjo, sepse të gjithë jemi qytetarë që kemi ndjesi. Duhet filloj strukturat poshtë televizion, të vënë lëvizje mekanizmin e gjykimit dhe vendimarrjes politike dhe jo vetëm të pritjes për atë që ka vjen nga strukturat e partive.